Ju përshëndesim nga studio e Fox News, jemi në hapësirën e të ftuarit të ditës. Unë jam në studio me zotin Dritan Rrahmani, imami i xhamisë së Fushe-Krujës. Përshëndetje dhe mirë se erdhët zoti Rrahmani. Përshëndetje, mirë se u gjetëm. Jemi së bashku në këtë transmetim për të ndalur tek tërmeti 26 nëntorit, por po ashtu edhe pasojat të cilat jemi duke i ndjerë dita ditës, veçanërisht tani kur kanë kaluar mbi 2 javë nga ky tërmet. Do doja të ndaleshim në zonën e Fushe-Krujës, aty ku ju ushtroni edhe veprimtarinë tuaj për të përshkruar situatën post atij tërmeti në të cilin u shënuan edhe 51 viktima së pari. Atëherë Fushe-Kruja është ndër zonat që është prekur pothuajse më së shumti nga tërmeti 26 nëntorit. Dhe në momentin që neve kemi marrë lajmin dhe informacionin, jemi munduar që të jemi në terren dhe t'ju japim ndihmën e parë atyre të cilët janë prekur më së shumti nga ky tërmet. Ndihma jonë ka pas 3 etapa. E para është menjëherë post tërmetit, ishte ajo vala më e dhimbshme, më e sikletshme, ku ne morëm vesh në rronojat e pallateve të Thumanës, ku morëm vesh shtëpi të dëmtuara dhe njerëz të cilët po luftonin me jetën, sa prej tyre nuk dolën dhe sa prej tyre dolën të gjallë prej atyre rronojave. Kjo ishte momenti i parë që neve u munduam që të jepnim ndihmën tonë. Faza e dytë ka qenë faza mbasi e kaluam të dhimbshmen, dhe me njëherë ju erdhëm në ndihmë atyre të cilët kishin ngelur në qiell të hapur, kishin humbur shtëpitë e tyre, kishin humbur gjithçka që kishin kursyer një jetë të tërë për komoditetet e tyre jetësore. Ndërsa faza e tretë është kjo faza që neve jemi tash post tërmetit, që mundohemi që në çdo çast, në çdo moment ku marrim informacion që ka njerëz të cilët, ka familje të cilat duhet që neve të vëmë në ndihmë ose të japim ndihmën, jemi të gatshëm në çdo moment. Ju kuptoj, dhe referuar tashmë familjeve të cilat janë prekur më së shumti nga tërmeti në Fushe-Kruje, që kanë dëme të mëdha në banesa që bën të pasigurta për të jetuar aty familjarët, ose që janë shëmbur fare banesat, po ofrohet ndihma e duhur, ka pasur qytetarë të cilët janë solidarizuar. Si kanë qenë qytetarët e Fushe-Krujës? Kanë qenë solidarizuar me njëri tjetrin në këtë situatë? Të them të drejtën, Fushe-Kruja ka një shpirt shumë të madh. Ndoshta kjo është ajo që neve e ndjejmë më së tepërmi në terren. Ka pas raste që fëmijë të vegjël më kanë dalë në rrugë dhe kanë kërkuar që të kontribuojnë edhe ata në këtë tragjedi që preku gjithë Shqipërinë dhe jo vetëm Fushe-Krujën, Durrësin apo Tiranën. Të them të drejtën, pleq të vjetër, të cilët më takonin në rrugë dhe më kërkonin që ne nuk kemi mundësi ekonomike, po nëse është e mundur edhe ne do të vijmë atje në terren ku jeni ju. Dhe një falënderim të veçantë të rinisë së Fushe-Krujës, që në çdo moment ka qenë e gatshme, që sapo ju kemi dhënë informacion që duhet ndihmë, ata kanë qenë të gatshëm. Unë po e përmendja këtu të premten e kaluar, Bashkia e Krujës kërkoi që të ketë një numër për 25-30 vete që të ngjiteshin lart në Krujë dhe të merreshin me shpërndarjen e ndihmave në Krujë. Është e habitshme se jo 25, po gati 50 djelmosha të ri ishin të gatshëm që të jepnin ndihmën e tyre për popullin e Fushe-Krujës dhe të Krujës dhe të rrethinave përreth. Kështu që Fushe-Kruja unë nuk di çfarë them për të, vetëm se në këtë rast, në këtë moment, në këtë çast që përjetuan, dha një ndihmë jashtëzakonisht të madhe. Ju kuptojmë, për të ndalur pak edhe tek ajo të cilën ju e ushtroni çdo ditë. Ju jeni imami i xhamisë Fushe-Krujës dhe sigurisht që keni një tjetër përgatitje për fenomenat të cilat ndodhin në jetë, krahasuar me ne të tjerë të cilët mbase nuk kemi atë përgatitje që keni edhe ju. Si kemi ndonjë ndryshim ne me ju referuar përgatitjes qoftë mendore apo shpirtërore për raste të tilla siç janë katastrofat natyrore, pasi tërmeti është një ngjarje e cila na trondit të gjithëve, na prek, nuk na prek fizikisht aty ku ne gjendemi, shpirtërisht na ka prekur të gjithëve. Tërmeti është një dukuri e cila vjen në një moment për të gjithë. Por reagimet pastaj janë të ndryshme. Ka reagime emocionale shumë të fuqishme që patjetër duhet përballohen.
ka reagime të cilat mund të them që kalojnë edhe në fazat të cilat mund të quajmë stres, ankth, që shoqërohet të gjatë. Dhe ka reagime të cilat janë pak më të qeta dhe gjithmonë kjo, kur bëhet fjalë në besimin në Zot, atëherë këto trauma, këto siklete, këto probleme të cilat i përjeton njeriu në ato momente, fillojnë edhe shuhen avash avash derisa të reduktohen. Dhe ne një prej shkaqeve, një prej ndihmave kryesore që jemi munduar që t'u japim atyre të cilët janë godit nga tërmeti në zonën e Fushe-Krujes dhe jo vetëm, ka qenë suporti shpirtëror. Që të kalohet kjo situatë me sa më pak dëme dhe sa më pak probleme shpirtërore. Unë ndoshta mund ta ceki një histori e cila ka prekur të gjithë ata të cilët kanë qenë të pranishëm aty. Në varrimin e djalit të bujarit dhe bashkëshortes së tij ishin 2 viktima të thumanës. Unë kam qenë vetë prezent aty. Nuk di se çfarë të them për sa i përket gjendjes shpirtërore të bujarit. Babait të një djali 18 vjeç që po varroset dhe që kishte qenë një situatë e tmerrshme, kishte përjetuar në një dhomë, në një shtëpi, në 4-5, ndahet dhoma për gjysmë, bashkëshortja me djalin bie në rrënojat e pallatit dhe ndërkohë bujari i lemëritur duke qarë shtritë dorën që mos ndoshta e kap, mos ndoshta e shpëton djalin e tij, ishte jashtëzakonisht e papërballueshme. Prandaj këto situata ne jemi munduar që t'i shuajmë ose t'japim kontributin ton aq sa kemi mundësi, në mënyrë që të shuhet sadopak kjo breng e madhe që la situata post-termetit. Ju kuptoj, ka pasur të tjera histori me cilat ju jeni përballur pasi si imam që jeni, sigurisht që keni qenë i pranishëm për të kryer më pas edhe të gjitha ritualet ndaj personave që janë ndarë nga kjo botë. Njëherë situata më e dhimbshme ka qenë jo më larg se sa mbrëm. Pasi neve jemi në terren nga mëngjesi dhe deri në orët e vona të darkës. Në një familje në malsinë e Fushe-Krujes, në fshatin Greps, më vjen informacion që vajza me nënën dhe 2 fëmijë të vegjël, njëra 5 vjeçe dhe tjetra 3 vjeçe, kanë ngelë në qiell të hapur. Atëherë marr ato që janë në magazinën tonë të ndihmave dhe kontributeve dhe ngjitëm bashkë me vullnetarët e tjerë. Të them të drejtën, kur kam shkuar në atë të vonë dhe i kam gjetë në gjendje, pasi unë jam babai 2 fëmijëve vet dhe e kuptoj se çfarë do të thotë që një prind i cili ishte larg në Greqi, kishte shkuar që të punonte, që të përballonte situatën e dimrit, ai atje dhe fëmijët këtu bashkë me bashkëshortin e tij, imagjinoni ata se si e kanë përjetuar tërmetin. Si gjetët, në çfarë gjendje gjetët ju? Në momentin që u afrova drejt shtëpisë, sikurse e kemi zakon në shqiptarët tjerë, moj zoti i shtëpisë, nuk reagoi asnjë njeri. Të dytën, tretën, të katërtën dhe pastaj dele zonja e shtëpisë dhe thot hajde një bujrëm se ne jemi këtu. Në momentin kur kanë pa qese të ndihmave, në momentin kur kanë pa batanie që kishim qu për fëmijët e vegjël, në momentin kur pan qesën e çorapeve të cilat neve të reja, të cilat ja u dhan 2 gosave të vogla, nuk e ke idenë se çfarë ndjesie shpirtërore e nënës dhe e gjyshes. Vazhduan duke qajtur me lot faleminderit shumë për këtë ndihmë dhe për këtë suport. Ishte një suport shumë i madh, në radh parë shpirtëror, pastaj ekonomik, më sa patë mundësi për këtë familje. Cilat kanë qenë disa prej dëmeve më të mëdha në Fushe-Kruj? Kanë qenë dëme në banesa, janë shumë banesa të cilat kanë dalë tërësisht jashtë funksionit dhe që duhet rindërtohen nga e para, janë shumë banesa të cilat janë ndërtuar rënd, cila ka qenë disa prej zonave më të prekura përveç të Humanës, se mbase edhe mediat, edhe ne jemi fokusuar aty ku kishte viktima, por fshati për shembull të cilin ju përmendët ose malësia të cilën ju përmendëm, unë paktën personalisht tani e ndoqja, mund të ketë edhe të tjera të cilat janë të ngjashme me këtë dhe ka persona që kanë probleme të tilla. Ne në bashkëpunim me myftiun e zonës dhe në bashkëpunim me komunitetin musliman me zyrën qendrore, kemi marrë informacione edhe për fshatrat të cilat nuk është shkelur deri sot. Për shembull, Ranza është një fshat në malsinë e Krujes ku absolutisht nuk është shkel që t'jepet ndihmë.
Po kështu edhe Bruzmali. Dhe kemi qua një kontingent të mjaftueshëm, të konsiderueshëm sa ta përballojnë situatën, pastaj janë gjithmonë në vëmendje të miftinisë dhe në vëmendje të komunitetit musliman këto zona. Dhe kam pa shtëpi të shkatruara, kam pa ndërtesa të dërmuara, kam pa rënoja të cilat është vështirë që të shprehen. Si pasojë e këtij tërmeti? E këtij tërmeti, gjithmonë e këtij tërmeti. Kam pa njerëz të cilët kanë qenë në qoshin ku shtëpia është shim dhe është dëmtuar më së tepërmi. Dhe thot, mu më pështoj, më ruajti Zoti, sepse ndryshe do të isha edhe unë pjesë e këtyne viktimave. Nëse më lejoni një ngjarje shumë e dhimbshme, Gjas Sokoli është një prej atyre të cilët shtëpia e tij është e pabanueshme, është e shembur, është e rënuar nga tërmeti. Më erdhi informacion dhe shkova e vizitova. Historia që le tragje të mëdha, që unë sloganin tim që të ndihmojmë të tjerët, e kam shndërruar o gjysh mashtri dorën. Pasi ky kishte qenë në të njëjtën dhomë bashkë me nipin dhe bashortja e tij, plaka e tij ishte duke fjetë me nipin, ky ishte në një qoshe tjetër të dhomës. Në momentin ku ndodh tërmeti, nga mesi tërmetit, thot u mundohesha që të ngrisha, që të kapja nipin, ndërkohë që nipi të del gjumi. Dhe thot, gjysh, mashtri dorën në gjysh, mashtri dorën në gjysh. Dhe më thënë, në këtë situatë, ai nuk mund që t'ja shtritë dorën, gjyshi, dhe nipi reagonte, kërkonte ndihmën e tij. Edhe nga ky moment, kur e kam dëgjuar këtë histori, unë sloganin tim në terren nuk e kam më që të ndihmojmë të tjerët, por mashtri dorën, sepse shtrirja e dorës qoftë edhe me atë pakën e çorapeve të vogla që neve i dërguam dje atyre 2 vajzave të vogla, kjo shtrirje e dorës është një kalim i kësaj situate, një kalim i kësaj gjendje në të cilët ndodhet ajo zonë në të cilën neve operojmë. Ju kuptoj, por aq më shumë tërmeti i cili na preku gjithëve me 26 nëntor ka dëshmuar edhe historinë e pafundme të gjyshërve ndaj nipërve, sepse ka gjyshër të cilët kanë humbur jetën vetëm e vetëm për të shpëtuar nipërit, siç ka ndodhur edhe në rastin e Rrahmani, i cili sigurisht që është bërë publike, vjon të jetë një shembull të jetë i mirë për dashurinë e pakufishme të gjyshërve përballë nipërve dhe mbesave. Do doja ndaleshim tashmë në një tjetër pikë. Ju tha që jeni organizuar së bashku me komunitetin musliman, po ashtu edhe me qendrën e cila ndodhet në Tiranë për të shpërndarë ndihma tek në rrethin e Fushe-Krujes, aty ku ka persona të cilët janë prekur rënd nga ky tërmet. Por të doja të ndaleshim tashmë të përfshinim pak edhe qeverinë dhe shtetin. Ka pasur një bashkëpunim, ka pasur një interes edhe të qeverisë për të bashkëpunuar me komunitetin musliman në mënyrë që të mbulohen të gjitha ato hapësira që kanë nevojë për të mbuluar nga kjo situatë. Patjetër. Kjo situatë është të gjithëve, nuk është vetëm e njërit. Kështu që jemi munduar që neve të jemi të kontribuojmë me aq sa kemi mundësi dhe t'i ruajmë ato lidhjet, ato urat e komunikimit, e bashkëpunimit që ta kalojmë këtë situatë kaq të vështirë. Për shembull, ai ka vizituar vetë kryetari i Komunitetit Musliman të Shqipërisë, Bojar Spahiu, të cilin unë e falenderoj për kësaj studie nëse më jepni leje ju, që ka vizituar vetë zonat e Thumanës dhe rrethinat përreth Krujen, Fushe-Krujen. Po kështu, muftiu i Krujes, Eriol Haxhiu, që në orën 4:01 të mëngjesit, deri në këto momente ku ne flasim, është në terren 24 në evidentimin e rasteve dhe këtyre pasojave. Dhe prandaj po them, nuk është çështje vetëm se e pushtetit vendor apo lokal ose atij qendror. Është çështje të gjithëve kjo, që ne duhet të bëhemi bashkë dhe ta përballojmë. Dhe në të tilla raste neve nuk kemi kujt ja vëmë gishtin, që pse ti punove pak më pak dhe unë punova pak më shumë, por me aq sa të kemi mundësi do të bëhemi të gjithë së bashku, do të kontribuojmë të gjithë së bashku që t'ia shtrim dorën njëri tjetrit që dalim për kësaj situate. Ju kuptoj.
Ndërkohë, referuar situatës në Fushe-Kruje, në fakt përveç kronikave cilat kemi ndarë me shikuesit, përveç vetë vizitës nga gazetarët tanë të Fushe-Krujes për të parë nga afër pasojat e tërmetit, kemi pasur edhe komunikime, edhe telefonata, edhe emaile referuar problemeve atje, ku në fakt flitet se ka shumë banesa dëmtuara, ka shumë qytetarë të cilët nuk dinë ku do strehohen. Çfarë është bërë referuar strehimit dhe sa janë solidarizuar edhe qytetarët të ofrojnë strehim bashkëqytetarëve të tyre, duke lënë më njanë tashmë ndihmën që është ofruar nga shteti? Neve pothuajse një situatë të ngjashme e kemi kaluar 3-4 herë si institucion. Xhamia e Fushe-Krujes. Jemi përmbytur 4 herë dhe e kemi kaluar këtë situatë me forcat e tona. Dhe e dim se çfarë do të thotë nëse je në një situatë të tillë dhe nuk e ku të shkon, nuk e se ç'a të bësh. Vendimi i parë që kemi marrë bashkë me muftiun dhe me këshillin e xhamisë ka qenë që ambientet poshtë do të lëshohen të sallës së konferencave dhe të klasave, do të lëshohen për të pastrehet të cilët ngelen në qiell të hapur. Por duke parë që të pastrehet gjetën opsione të tjera strehimi, sikurse hotelet ose Kosova ose të ngjashme me to, atëherë ne morëm një vendim të dytë, që ambientet poshtë të ktheheshin në magazin ku neve rezervojmë sasitë e ardhura, kontributet e ardhura, jo vetëm të besimtarëve, por të gjithë atyre të cilët kanë dëshirë që të kontribuojnë në lidhje me këtë situatë. Kjo është e bukur e vendit tonë në Shqipërisë, që ndarje fetare nuk kemi, janë gjitha institucione që bashkëpunojnë bashkë. E kemi kthyer në një gazin model për sa i përket kontributeve dhe për sa i përket organizimit. Djelmosha që merren me sistemimin e këtyre materialeve dhe pastaj djelmosha që dalin në terren dhe pastaj djelmosha të cilat i shpërndajnë. Këtu vlen përmendet një kontribut i jashtëzakonshëm dhe një lidhje jashtëzakonshme midis nesh dhe e them vëlla, i them mik, e ka më tepër se sa kaq Aulon Kalas, i cili ka në Bupç ka një qendër të tij të kontributit të vullnetarëve dhe nëpërmjet magazinës tonë operojmë ato nevoja që kanë, ato mundohemi që neve në çdo moment t'ja realizojmë me ato ndihma që kemi, me ato materiale që kemi, qoftë në veshmbathje, qoftë në vlera monetare, qoftë edhe në ushqimore. Për shembull, xhamia e Rrahmanisit të Fushe-Krujes ka qenë ndër xhamiat e zonës që vlen përmendet. Falenderoj të gjithë ata që kontribuan. Vetëm për një orë të xhuman janë mbledhur mbi 2 milion lek kontribute të cilat kanë kaluar në llogaritë e komunitetit musliman dhe muftinisë së Krujës për personat të cilët janë prekur nga tërmeti. Pra është një solidarizim jashtëzakonshëm. Kuptoj, dhe mbi gjitha duke pasur parasysh edhe nivelin ekonomik që jemi një vend i varfër, duhet ta pranojmë, aq më tepër edhe zona të tilla. Ndoshta një këmish, ndoshta një bluzë, ndoshta një palë pantallone, ndoshta një xhup i vajzës ose i djalit që ti i ke blen një tjetër dhe sepse është rritur dhe e ke aty stok, nëse i jep dikush ka nevojë për te. Sa fëmijë janë në qiell të hapur, sa njerëz, sepse neve mendojmë, themi që duan rrobat këta, që duan ushqimet këta. Kuptoj se mbase nuk na duhen ne dhe mendojmë njëjtën gjë edhe për tjerë. Neve kemi komoditetin që mbas punës shkohemi në shtëpi të lami dhe të ndrohemi, por ai që është në çadër nuk ka ku të ndrohet, nuk ka ku të lahet, nuk ka lavatriçe, nuk ka detergjent, nuk ka mundësi që ai ta ketë këtë komoditetin tonë. Kështu që ai në vend që ta laje e vesh një tjetër të cilin ja kemi dhuru unë, ti apo dikush tjetër. Prandaj asnjëherë nuk duhet ta nënvetsojmë. Ju kuptoj, pra është momenti për dhuruar gjithçka, sepse për gjithçka ka hapësirë në këto çaste. Qoftë edhe për një kokër moll ose për një kokër portokall ose mandarin që e çon tek ai i cili ka nevojë, ka vend dhe ka hapësirë, besoj. Ju kuptoj. Unë ju falenderoj shumë zoti Rrahmani, ishte kënaqësi t'ju kishim në studio. Faleminderit edhe juve, nëse më lejoni që ta mbylli. Një falënderim të jashtëzakonshëm të gjithë shqiptarëve kudo që ndodhen, në lindjen, perëndim, verim, jug, në 4 skajet e globit, kanë qenë të gjithë së bashku, të gjithë kanë kontribuar, dikush me lutjet e tyre, dikush me vlerat e tyre monetare, dikush, sikurse e përmenda, me xhaketën e tij, me xhupin e tij, me karrocën që ja ka heqë xhamise. Prandaj një falënderim të veçantë
Mund të them që Zoti bekoftë këtë vend dhe mos pafshim të atilla situata sikur se kjo që e kemi kaluar, sepse kanë qenë vështira, por do Zoti dhe do dalemi inshallah më të fortë, më të bashkuar dhe më solidar prej kësaj fatkeqësie. Shpresojmë që po. Faleminderit edhe një herë që jeni këtu. Faleminderit.